Kryeministri Ramush Haradina ja ka një koqire në partë të hënën. Deputetet Gjerman Peter Bayer dhe Christian Schmidt kanë risjelur në Kosovë një përësi të mëshme për gjithë një aktuale. Ligjvënësit nga koalicionit CDU-CSU po thonë se ata tashme e duan si qështje të mbyllur mundësinë në ndryshimit të vijës kufitare Kosovë-Sërbi. Ne kemi biseduar për proceset e ardhshme dhe dialogun që e mbështesim dhe që duhet të zhvillohet tutje mes Kosovës dhe Sërbisë, po ashtu edhe për temën që është përfolur për shkëmbim territoresh e që ne e kundërshtojmë fuqishëm. Qëndrim të njëjtë, antarët e Bundestagut kanë edhe për versionin tjetër të shënjimit të kufirit, atë të korrigjimit që përmendet nga presidenti Hashim Thaçi. Nuk mund të zgjidhen problemet ekzistuese përmes krijimit të problemeve të reja. Ai që mendon se me ide të tilla zgjidh probleme, atëherë ai duhet të jetë fort i vetëdijshëm. Kjo ide do të krijonte shumë probleme të reja, jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin në përgjithësi. Tyshja që përfaqëson koalicionin e drejtuar nga Angela Merkel u shfaq mbështetëse për tarifën kosovare për 100% ndaj mallrave të Serbisë e Bosnjë-Hercegovinës, anëse u shfaq pro dialogut. Kur të vendoset baza për një bashkëpunim më të mirë, atëherë edhe tarifa nuk do ta ketë domethënien që e ka tani. Nga ana tij Haradina në këtë paraqitje tha se shteti me të cilin qeverisë po e zhvillon bashkëpunimin me Republikën Federale të Gjermanisë. Ai kërkoi edhe ndihmë për kosovarët në integrimet evropiane siç është lëvizja lirë. Por dy gjermanët nuk e kanë përmendur fare çështjen e liberalizimit të vizave, veçse thanë se CDU-CSU janë krah mbështetës i Kosovës në proceset evropiane për me shikim kritik. Sa i përcolli mysafirët, kryeministri u kthye prapë te gazetarët, por nuk pranoi të flasë për porosit që i mori brenda nga gjermanët. Vetëse për një gjeoshpre, më shumë se i sigurt. Për perspektive shtemë, po ajo ka qenë vdekë në gjithë, ju e dini, ju kam thonë me kohë.